Zoti Tavo, Sagati është vlora jo vetëm si qytet, por edhe si qark për të pritur turistët, duke patur parasysh që pritet të ketë një fluks të lartë këtë vit. Si që thate dhe vetë, po e vërtet është që Vlora është mbretëresha e turizmit shqiptar, treguar kjo ndër vite, ku numri turistëve çdo vit ka ardhur duke u rritur dhe për këtë vit, për këtë sezon turistik veror, pritet që ky numër të jetë i shumëfishuar në krahasim me vitet e mëparshme, por edhe një numër shumë i madh në krahasim me 2023-shin ku ka qenë dhe një bum turistik për vendin tonë dhe për Vlorën. Në këtë kuadër un kam zhvilluar si në cilësinë e prefektit të qarkut Vlorës, kam zhvilluar disa takime të njëpasnjëshme me faktorët dhe aktorët që luajnë rol në menaxhimin e sezonit turistik për qarkun e Vlorës. Kam bërë një takim para disa ditësh me Komitetin e Emergjencave Civile, ku kemi folur me të gjithë pra përgjegjësit e emergjencave civile të qarkut të Vlorës në lidhje me menaxhimin e situatave të ndryshme për mbarvajtjen e sezonit turistik të kësaj vere. Kemi diskutuar për shumë çështje, por nga çështjet që mund të theksoja është çështja e zjarreve, e cila në sezonin veror që përkon me sezonin turistik ka qenë problematik në qarkun e Vlorës, ku numri i zjarreve në tre vitet e fundit ka qenë më i shtuar në krahasim me vitet e mëparshme, dhe për 4 mujorin e parë deri më sot pra kemi një numër zjarresh referuar viteve të mëparshme rreth mesatare së viteve, pra nuk ka një numër të shtuar. Kam kërkuar nga të gjitha institucionet që të ushtrojnë aktivitetin e tyre me përgjegjësi të lartë, pikë së pari të sensibilizojmë opinionin, të sensibilizojmë njerëzit për e para për të mos patur ose për të patur kujdes në lidhje me zjarret, pra për të mos patur zjarre qoftë për arsye të pakujdesisë dhe aq më tepër pastaj kur bëhet fjalë për zjarre të qëllimshme. Kam sensibilizuar gjithë strukturat që të jenë gatishmëri për të dhënë informacionin më njëherë, pra të sensibilizohen njerëzit për të dhënë më njëherë informacionin strukturave përkatëse në mënyrë që zjarri të kapet në kohë, pra në fillesat e veta, dhe të ndërhyjnë zjarr fikset dhe të gjithë strukturat përgjegjëse për shuarjen e zjarrit, në mënyrë që mos të kemi dëme nga zjarri në sipërfaqe, qofshin këto pyje, shkure apo dhe në tokat bujësore, dhe aq më tepër pastaj mos kemi dhe problematikat dëmtimit njerëzve apo dhe të problematika fatale pastaj në lidhje me njerëzit, siç kemi pasur në qarkun e Vlorës rreth dy raste në këto kohë e fundit. Pra, të gjitha këto që lidhen me zjarret, mendoj që gjithë Komiteti i Emergjencave ka shprehur gatishmërinë e vet për të bërë, për të kryer edhe për këtë sezon detyrat që i cakton ligji, në mënyrë që, sikur e theksova, zjarret mos përbëjnë më problem si vitet e mëparshme, vitet e kaluara, dhe për të menaxhuar situatat e zjarreve në mënyrë që edhe turistët mos të ndihen të rrezikuar në gjatë sezonit turistik. Për të qëndruar te zjarret, ju përmendët që keni bërë një sër takimesh me gjithato edhe ankesa sa i përket forcave zjarfikse për mungesë të logjistikës së duhur është ngritur her pas here. A e keni shqyrtuar si problem për t'i pajisur me mjete logjistike, duke qenë se ka ngelur përballë zjarreve edhe në situata që nuk duhet? Një nga çështjet që është diskutuar në këtë takim ka qenë pikërisht kjo që ju sapo thatë, logjistika e zjarfikseve, qoftë kjo mjete zjarë fikse, por edhe pjesa tjetër ndihmëse që gjithë operatorët pra zjarë fikse duhet të kenë me vete.
ka dy momente. Për sa i përket mjeteve zjarr fikse, është diskutuar gjatë edhe me qeverinë në mënyrë dhe po mendohet që qeveria ta zgjidhi këtë problem në mënyrë të centralizuar, pra blerja e mjeteve moderne zjarr fikse për sezonin e ardhshëm, se nuk besoj të arrihet për këtë sezon. Dhe e dyta, për sa i përket logjistikës, është një çështje që edhe vetë pushteti vendor nëpërmjet fondeve përkatëse mund ta zgjidhi, duke përcaktuar që në fillim gjatë diskutimit dhe detajimit të buxhetit të bashkive të përcaktohet një fond i caktuar pikërisht për logjistikë për zjarr fiksit që punojnë në teren. Pra, besoj që vitin e ardhshëm kjo situatë do të jetë shumë ndryshe nga deri më sot. Ka bashki në qarkun e Vlorës që kanë përcaktuar fonde nga të ardhurat e veta edhe për mjete zjarr fikse, por kjo është në bazë të mundësisë, kjo ndodh në bazë të mundësisë që secila bashki ka mundësisë buxhetore. Zgjidhja vjen përfundim dhe do të vi përfundimisht nga fondi që qeveria shqiptare ka përcaktuar për blerjen e mjeteve zjarr fikse. Zoti Tavo, ju tha që Vlora do të jetë mbretëresha e turizmit. A do të ketë ndërprerje të punimeve duke qenë se qyteti është kantier ndërtimi? Atëre, ne kemi pasur një takim në Ministrinë e Turizmit para 2 ditësh, ku Ministrja e Turizmit ka kërkuar nga prefektët pikë së pari për mbarvajtjen e sezonit turistik të sensibilizohen gjithë operatorët e ndërtimit, le t'i quajmë, në qarkun e Vlorës dhe në gjithë qarqet e vendit. Nuk flitet vetëm për Vlorën, por me që jemi në Vlorë, për qarkun e Vlorës të sensibilizohen gjithë ndërtuesit, flas për privatët, që deri në fillimin, deri në datën 1 qershor, kur konsiderohet dhe fillimi i fluksit të shtuar të turistëve në qarkun ton, operatorët që merren me ndërtimin të punojnë deri të premten dhe nga e premtja deri të dielën, gjithmonë deri 1 qershor, të ketë pushim ndërprerje të punimeve, ndërsa nga 1 qershori deri në datën 15 shtator do të dali urdhri nga të gjitha bashkitë e qarkut që të ndërpritet çdo lloj aktiviteti ndërtimor deri pra në 15 shtator për pikërisht për operatorët privat. Ndërsa për sa i përket investimeve publike, ato që janë në proces duke u zbatuar përsëri deri të premten mund të punojnë, por shumë e rëndësishme që infrastruktura e dëmtuar nga ndërhyrjet si rezultati i investimeve publike të jetë korrigjuar, të jetë rregulluar për mbarvajtjen e sezonit, e kam gjithmonë fjalën për qarkullimin e mjeteve në të gjithë qarkun e Vlorës. Që nga marrja e detyrës si prefekt deri në këto momente keni zhvilluar takime për çështjen e pronave. Është një problematikë e cila vazhdon prej vitesh. Çfarë keni konstatuar dhe si do t'i jepet zgjidhje këtij problemi? Duhet ju them që është shqetësim edhe i kryeministrit çështja e pronave. Është një çështje, një problem i cili është akumuluar, pra nuk është i sotshëm, ndër 34 vite që nga ndryshimi i sistemit dhe padyshim që kërkon kohën e vet për t'u zgjidhur përfundimisht. E rëndësishme është që për Vlorën, unë personalisht si prefekt që ditën e parë që kam ardhur, jam angazhuar që çështja e pronave, çështja e pajisjes më ndryshe me certifikata pronësive të qytetarëve të qarkut të Vlorës të filloj dhe të zgjidhet përfundimisht. Deri në ditën e fundit që do të jem në prefekturën e Vlorës, sikurse ju thash, kam marrë angazhim dhe do ta çoj deri në fund që qytetarët vlonjat të pajisen, të qarkut të Vlorës e kam fjalën, të pajisen me certifikata pronësie. Kuptohet, problemet janë komplekse në lidhje me pronat. Do të merremi me pajisjen me certifikat të gjitha banesave të cilat nuk kanë probleme pronësie me komshiun apo me njerëzit e vetë.
aty ku ka probleme mbi vendosje qytetarët ta gjejnë me njëri tjetrin siç e parashikon ligji që të ndajnë vet kufirin dhe me një deklaratë në ASHK, pra në Agjencinë Shtetërore të Katastrës, të zgjidhet problemi dhe të pajisen me certifikata, atje ku qytetarët me njëri tjetrin gjithmonë ku kanë vendosje flas, nuk gjejnë gjuhën e përbashkët, atëherë e vetmja rrugë zgjidhje është të drejtohen në gjykatës. Pra, e nisim këtë proces dhe kuptohet një proces i akumuluar, pra i mbledhur në 34 vite, nuk mund të zgjidhet në 34 ditë, sepse pikërisht unë këtu kam pothuajse 30 e ca ditë. Kështu që u nis një proces në fillimin e muajit arshëm, pra muajit maj, do të kemi dhe rezultatet e para të këtij procesi. Dhe unë kam kërkuar bashkive, sidomos bashkit që kanë më të theksuar këtë problematik, që një person në çdo bashki të jetë në zyrë për të ndihmuar pikërisht njerëzit cilët e kanë të pamundur që të aplikojnë në Albania për arsye të moshës dhe të pamundësisë, për arsye të ndryshme, dhe të asistohen nga një person në çdo bashki. Kjo ka nisur tashmë në bashkinë e Imarës. Kam komunikuar edhe me bashkinë e Vlorës, ku do të jetë një person i caktuar për ta bërë këtë proces, thjesht për të asistuar njerëzve. Dhe në bashkëpunim pastaj me Agjencinë Shtetërore të Katastrës dhe flasë qendrore në Tiranë, por dhe me degët që operojnë në qarkun e Vlorës, atë të Vlorës dhe të Sarandës, ku unë kam pasur ditën e premte një takim këtu në zyrë, kemi folur gjatë për mënyrën se si do ta përshpejtojmë procesin e dhënjes së certifikatave të pronësisë për banorët e qarkut të Vlorës. Dhe së fundmi, Fredi Beleri kandidohet nga Mitsotakis për eurodeputet. Si e komentoni, a është kjo një mënyrë për të hequr dorë nga bashkia e Himarës? Unë nuk kam asnjë koment. Është çështje e partisë Mitsotakit. Nuk është çështja, s'ka lidhje fare me prefektin e Vlorës, kjo gjë as me qeverinë shqiptare kanë përshtypjen. Partia Neodemokracia në Greqi ka zgjedhur Belerin për ta kandiduar. Nëse doni një koment timin arsyet, ata e din më mirë, por mendoj se shfrytëzojmë këtë moment për të afruar rreth vetes në momente të vështira për Neodemokracinë në Greqi, momente të vështira elektorale, kam fjalën, për të afruar rreth vetes sa më shumë pjesë të ekstremit të djathtë që me sa unë kam parë i ishin larguar. Kjo është, ajo është çështje greke, e partive greke, dhe s'ka lidhje fare me sistemin tonë.